Gjykata e apelit të posaçëm ka lënë në fuqi vendimin e GKKO për konfiskimin e pasurive të paluajtshme dhe të luajtshme në emër të Redjan Rajës dhe personave që kanë lidhje me të. Bëhet fjalë për 9 pasuri të konfiskuara si trull, automjete, orë Rolex dhe shumë aparash. Në njoftimin zyrtar bëhet medias është revokuar sekuestrimi i mjetit Bentley, tipi Continental, i bler nga Redjan Raja. Redjan Raja, Odessa Raja dhe Marcela Çiça kishin ankimuar në 10 korrik vendimin e GKKO për konfiskimin e pasurive ku mes tyre edhe një Audi A8 i bler sipas kontratës me vlerën prej 20.000 euro dhe një automjet Audi me targa italiane. Redjan Raja është dënuar me burgim të përjetshëm si një nga autorët e dyshuar të atentatit ndaj prokurorit Arjan Doj, shoferit të tij Andi Maloku dhe rrumit të Shiakut. Ai u akuzua për veprat penale vrasja e funksionarëve publik, vrasje e mbetur në tentativë, ndërmbajtje pa leje.